Flamuritur ku valua në anijet ukrajnase. Përgatitjet e këtij mjeti lundrues dhe të tjerave të ngarkuara me grur që u bllokuan për 6 muaj në portet e detit të zi, erdhi disho nga afër vet kreu i shtetit ukrajnas Volodymyr Zelensky. Për këtë ai njoftoi edhe garantuesit e marrëveshjes së Stambollit, të cilëve u tha se gjithçka është gati për bartjen e dritrave në vendet e planifikuara. Pala jonë është plotësisht e përgatitur. Ne u dërguam të gjitha sinjalet partnerëve tan, OKB-s dhe Turqisë, dhe ushtria jonë garanton situatën e sigurisë. Presim një sinjal prej tyre se mund të fillojmë. Shqetësimet për sigurinë e ekuipazheve të transportit detar janë rritur pasi Rusia ka sulmuar anijet ukrainase me raketa edhe pas marrëveshjes. Për t'i ushtuar rëndësi atij dakordimi që u nënshkrua edhe nga vetë Rusia në portet e Odesas, u pan edhe ambasador të G7-s. Ne jemi këtu sot dhe unë jam këtu me përfaqësues të grupit 7 dhe me OKB-n e Turqinë, në mënyrë që të mbështesim Ukrainën dhe përpjekjet e saj për ta quar këta grur tek ata që kanë nevojë, njerëzve të uritur në mbar botën. Ukraina është një eksportues kryesor global i grurit, elbit, mistrit dhe vajit të lulediellit dhe humbja e këtyre furnizimeve ka rritur çmimet e ushqimit gjithandej në përbotë.